Po na japin tiketat, marr shpesh gone. Po jam shumë e përgjegjshme, i paguj me kohë. Kjo më mësova, po. Kisha thonë përsërite, vazhdo edhe një herë. Me ardhë me mu me kerr, do të thotë me pas dikon në kerr unë, do të thotë veç u ditë të më kqyrë. Jo që don po t'imponohet, do të thotë pak rrugë, shumë njerëz, shumë kerre, kërkush nuk do me hecë në kom, kërkush nuk do me hyp në autobus, do të thotë secili do me konë zotnin veti, ose zonjën veti, edhe ndoshta pak edhe jetë. Secili mret në veti. Secili mret, po, po, nuk diskutoj. Ama Avni, ça i kishe thonë ti baftën se ja kishe, e kishe pengu në rrugë edhe të kishe sha kjo? Kjo më mësova, po. Kisha thonë përsërite, vazhdo edhe një herë. Provu e ti. Provu e ti. Ti kisha thonë, nërë më që ty ti të vingat. Jo, ti e di që ta bën 5 minuta ditën, të kisha ulën karrikë të parit, të kishim bo mua vetë, në shumë kishe qetësu. A vozit mirë, se unë e urrej shpejtësinë, nuk kam qef që vozit ashtu të kisha pranu i ditë me kon kondukterit. Ti shofer, unë kondukter. E bafte, a ke marrë një etiket prej policisë najherë, a ke pas? Gane, po, marr shpesh. Po, a? Marr shpesh, ndoshta që më bjen me udhtu, do të thotë, rrugë të gjata, edhe ky telefoni tash ndoshta na sheh edhe policia, po që me bo që ato që e meritojnë, po na japin tiketat, marr shpesh gane. Po jam shumë e përgjegjshme, i paguj me kohë, kështu që njerëz jemi, gabojmë, e rëndësishme është që t'jipet dënimi që ato që e meriton, po, po tjetër herë mos me përsërit. Po si zakonisht na jem gjithmonë me vonesë, po, mund me mri, me po duar, jo, normal që. Kur i thush dikujt një, hajde po më duhesh pak, thotë s'kom kohë, që je tu bo kurgjo. Kurgjo, jo, kjo më ka bo shprehje e përditshme. Fakt me miq me shok, shkojnë ndoshta javë ose muaj që nuk takohemi. Ku je çe valla, çe po bën kurgjo, po dil bre pimi kafe, s'kom kohë. S'kom kohë. E që të dyja nuk lidhen, edhe s'po bëj kurgjo, edhe s'kom kohë me pi kafe, po fakt jeta ka ardhur qashtu dinamike që tash ju sikur edhe unë, na ma shumë koha na shkon tu i prit, se mos po më thirr, mos po më lajmëron e mos largohen a di ta di qashtu mu më shkon koha veç tu i prit. Nëse jeta jote po të ishte film, çfarë zhanri do ishte? Pyetje, para me do, unë me ta bo kësi pyetje. Jeta, jetë, po qasi bre, dëgjo, kërkush s'e don jetën gazep, secili e don jetën ma të mirën, po për kum pas fatin që ta bëj një jetë normale, të natyrshme, njerëzore, me gjitha baticat dhe zbaticat që i ka jeta. Kështu që të gjitha kum pas deri tash me i shiju të gjitha edhe të keqen edhe të mirën edhe skamjen edhe kamjen edhe. Do me thonë, e kishe, e kishe bo komedi? Jo, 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 se komedia është ma e rana, edhe komedia nuk, kurrë nuk bëhet prej qefit. Ajo prej sikletit, po për me mbulu... Sikletin? Sikletin, e kthen komedi, kështu që... Veç, A do, do me thonë... Gjithmonë kur mos mendo ajo që po thuhet që është, ajo ka një prapavijë. Me ardhë te komedia. Edhe si zhanër, edhe si zhanër, komedia është ma, ma e rana.